Haide të diskutojmë, unë do iftoja të diskutojmë për tema politike, që janë ligji për administratën lokale, për ndarjen territoriale. Pa shikojmë, në cilin PD-ja ka bërë një gabim madhë. Pse? Pa 2014 u largu nga reforma dhe ja la Edi Ramës për ta bërë, dhe ne të shikthejemi, pa më të njëjtën formulë, mbas 8-9 vjetëve, nuk ka rëndësi, që t'i quajmë të shkuara, të harruara. Por që duhet merremi seriozisht me këtë punë, pjesët e tjera mund duken parësi. Kush është tjetër? Ligji i ri për zgjedhjet politike. Ai që është ligji i sot, mua nuk më pëlqen. Jo mua, por shumë kolegëve. E ka bërë kush e ka bërë? E ka bërë PD-ja dhe PS-ja, Edi Rama dhe Berisha. E ka bërë në 2008, për mua është dhunim i demokracisë në Shqipëri, kështu që unë gjykoj që një nga detyrat kryesore politike të opozitës është merret me këtë ligj. Në qovë se kolegëve të PD-s nuk i pëlqen të ndryshojnë këtë ligj, me që e kam bërë vetë, këtu filloj me ndajemi për disa gjëra. Po. Ne ndajemi për shumë gjëra, për mënyrën si qeverisë shteti, për mënyrën si ndërtohet ekonomia, për mënyrën si kthehen pronat, për mënyrën si është abuzuar mbi pronat, edhe kur ka qenë PD-ja. Por me gjithatë ta thash, kemi dy element që na bashkojnë. Kryetari i arshëm i një bashkie, që duhet jetë një, se po qenë dy i ka fitu, ja bën për sheshe Edi Ramës, edhe lufta kundër partisë socialiste. Kush merret me gjëra të tjera, nuk e dën bashkinë. Dalim pak, sepse që në hyrje të kësaj bisede tha që nuk ndiheni i përfshirë në këtë bashkëpunim. Po, përse? Po hier, as nga kanë ftu, as nga kanë dëgju, keni kërkuar, ato projektet i kanë zirë vetë. Vetë me Zotin Berisha? Nuk marrë me këtë, se nuk qëkojmë për të bërë kërshina, a geni ta kukët në kafës. Jo, komu në kuptimi që të ndjeni dhe ju i përshirë. Jo, jo, politika është gjë publike, unë e bëj nga kjo tribunë, pra ne ka marrë do këtë. Me dhe unë thëmi, dhejtë e mija, ato, qofë se bëjnë sigur si dëgjojnë, është tjetër punë, është puna e tyre. Politika për mund nuk është bërë kur në i herë, po është tavolina, se dërgjënë. Po duhet të dëgjënë qytetarë. Kjo është shtesa ime që i bërë. Uzi, ja kam bërë disa herë. Qofë se bëjnë sigur se din, nesër pas nesër, gjithë se kush për nesër, do marrë rrugën më vetë. Dhe është normali këpë. Kjo është demokracia, ne nuk shkojmë bas beri hajtë. Kemi shku gogja vite, po rezultati që i kjo që është. E keni kërkuar këtë bashkëpunim gjatë po ja pra ka përkërkojmë atë që më të epër se ka që ka që bëjë. Nuk që telegrama. Dakor, ka patur. Deri të shi s'ka pasur reagime pozitive për idejnë time. S'ka pas. Në më thënë, nuk i pëlqen deri tani. Po me gjithat e unë nuk kam ide tjera, unë këtë po afroj. Kështë një mendimi për bashkët edhe i partive të tjera opozitare? Ka që i mendojnë këshu, ka që i mendojnë ndryshe, të thashë. Kjo është demokracia, ne nuk mund të mendojmë të gjithë një loj. Po, atëre ju kërkoni që... Jam munduar, me disa tyre, që janë të ndryshme të gjej 2-3 element që nga bashkojnë. Kaqë.